Reforma në drejtësi është çështja më e rëndësishme për momentin në Shqipëri. Është shprehur kështu ambasadori i Zvicrës në vendin ton Christoph Graf, i cili ka vlerësuar dialogun me spalëve për kryerjen e kësaj reforme. Kjo deklaratë është dhënë në qytetin e Shkodrës, ku Graf thotë se aty ku ka debat, ka zhvillim dhe gjetje kompromisi. With regard to the judicial reform, I think it's sa i përket reformës në drejtësi, ajo është kryefjale zhvillimeve në vendin tuaj. Vëre se ka një dialog me spalve dhe kur dialogu ekziston, edhe zgjidhja të gjendet. Për të çështje po flasin ekspertët vendas dhe ata ndërkombëtar, por i takon qeverisë shqiptare të tregoj veten në këtë proces, ku do është e natyrshme që ka mendime të kundërta, por më e rëndësi është se ku ka dialog, ka zhvillim. Prandaj dhe gjetja një zgjidhje do të pranoj mendime ndryshe. Ndërsa shton se mosnjëratimi i reformës në drejtësi nga klasa politike shqiptare do të ketë pasojat të mëdha, si dhe blokimin e procesit të antarësimit.